Në kremtimet e 100 vjetorit të Kongresit Kombëtar të Lushnjës, Zotit Grabon Zëruçi, kryetari i Kuvendit të Shqipërisë, Zotit Erjon Braçe, zëvendëskryeministri i Shqipërisë, Zotit Myslim Urizi, nën kryetari i Kuvendit të Shqipërisë, deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë, kryetarëve të bashkisë, kolegëve, pasardhësve të familjeve që kanë marrë pjesë në Kongresin Kombëtar të Lushnjës, miqve dhe dashamirësve të Lushnjës. Kam nderin të ftoj për të përshëndetur në kremtimin e 100 vjetorit të Kongresit të Lushnjës, kryetarin e Kuvendit të Shqipërisë, Zotin Gramoz Zëruçi. Ju falemnderoj. Të dashur miq, parashkirtar të delegatëve, të deputetëve, të ministrave dhe të shtetarëve që zgjodhin Kongresin e Lushnjës. Nderuar koleg deputet, ish kryetar të Kuvendeve të Shqipërisë, ministra i nderuar zoti zëvendëskryer ministër, jam edhe i emocionuar, por dhe shumë nderuar që më jepet të rasti që t'ju përshëndes të gjithve para kësaj shtëpije historike nga kumori i jetë parlamentarizmi shqiptar. Rallë jetët histori, një shtëpi me kaq kontribute në historinë e i vendit. Shteti i shqiptarve, deri në shpallin e pavarësisë, kishte qenë një planet i largët për shqiptarët. Por edhe pas shpalljes pavarësisë, shteti ynë rrezikon të zhdukej e bashkë me të edhe Shqipëria. Ky rrezik u shmang pikërisht nga qartësia, nga zgjuarësia dhe nga vendosmëria e trimëria të dhjetarëve që ndodhen Kongresin, pikërisht në këtë shtëpi. Por ky rrezik u shmang edhe nga ndryrje të presidentit Amerikan Wilson, i cili u ndali dorën me vendosmëri fuqive europiane. Nga kjo shtëpi dhe nga ky kongres nisi konsolidimi i Shqipërisë pavarur dhe asaj parlamentare. Nga kjo shtëpi dhe nga ky kongres nisi diplomacia shqiptare në mbrojtje të tërësisë territoriale dhe të integritetit të Shqipërisë.
nga kjo shtëpi dhe nga ky kongres nisi ndërtimi i administratës shqiptare, i arsimit, i shkollave dhe i forcave të rendit. Kjo shtëpi dhe ky kongres u vur në dispozicion të mbrojtjes Shqipërisë dhe u shëndrua në shtëpi e kongres historik për arsye të vendimeve që u morën pikërisht këtu. Kundështimi i vendit fuqive të aleatëve për zbatimin e paktit fshehtë të Londrës së 26 prillit 1915, i cili sankciononte coptimin e Shqipërisë, rrëzimin e qeverisë së Durrësit, zgjedhjen e përfaqësuesve legjitim të popullit shqiptar në delegacionin e konferencës së paqes të Parisit, zgjedhjen e këshillit të lartë, zgjedhjen e qeverisë së re drejtuar nga kryeministri Sulejman Delvina, zgjedhjen e senatit dhe vendimi që delegatët të mos shpërndashin derisa qeveria të merrte në dorë frenat e shtetit, miratimin e statutit të shtetit shqiptar dhe vendosjen e Tiranës kryeqytet Shqipërisë. Kongresi i Lushnjës pati një rrezatim kombëtar e popullor, u prit me entuziazëm e besim për shqiptarëve dhe u bë sintetizues dhe gjenerus i energjive të gjithë kombit. Këshilli kombëtar i dalë pikërisht nga ky kongres u përball me problemet e preta të shtetformimit, të reformave bazike, të ndërtimit administrativ, të mbrojtjes integritetit territorial të vendit, të njohjes ndërkombëtare të shtetit dhe qeverisë e tjera. Në vitet e para të jetës parlamentare, që në filizat e para të pluralizmit demokratik, parlamentar dhe shuar të sajkove si e Shere Frashë, Dimitër Kasimbar, Gjemal Naipi, Luiz Burakuq, Mendi Frashë, Pandeli Evangeli, Ali Kësyra, Farnoli, Gjazin Kocuri, Hasan Prishtin, Hoshka Driu, Gjerfi, Shtatjer ishin personalitete me provoj politike, e kontributën ndërkombëtare me kulturë e ligjërime të spikatura, të cilën zërbën deri në memorialistikën tonë parlamentarë. Disa prej tyre vazhduan dhe e më vonë jetën e tyre parlamentarë. Të dashur miq, sot një shekull pas saj vepre themelëtare për kombin dhe për shtetin shqiptar, le të shprehim mirënjohjen tonë për veprën monumentale të delegatëve të Kongresit, të Lushnjës, burrave të përfaqësuar krahinat e Beratit, të Skraparit, të Mallakastrës, të Lushnjës, të Fierit, të Dilbrës, të Shkodrës, të Matit, të Durrësit, të Çijakut, Kavajës, Tiranës, Elbasanit, Beqinit, Gramshit, Dumbresës, Lodhës, Gjirokastrës e Libohovës, Përmetit e Kërcyrës, Delvinës e Tepelenës, Korçës e Pogadecit, Kolonjës e Lesnovikut, Hasit e Lumës, Gjakovës, Gashit, e deri nga diaspora jo në Amerikë. Vizioni, vendosmëria dhe kontributi i tyre e bën Shqipërinë në parlament. Mirënjohje të përjetshme për këtë vepër, që nuk do të harrohet edhe deputetëve të parë të caktuar nga Kongresi i Lushnjës. Këta u bën legjionarët e parlamentarizmit shqiptar dhe për këtë fakt historik, kombi dhe historia do të jenë atyre për jetë mirënjohës. Nderim Kongresit Lushnjës, nderim popullit Lushnjës dhe të gjithë kryqëzues. Faleminderit. Shpinë muzeu të Kongresit. Në këtë të qëtë të bëmë, ndodhët
embalajën karbonate, i mbajtën në disa mbledhje, të cilët u morën dhe vendimet. Kjo është thirrja që u dërguat të gjitha në prefektura, ku i kërkohet është të dërgoni nga dy përfaqësues. Mbajtja në lushnje ishte domosdoshme. Yeah.